Musku të cilë mundëme, se ne vishë adi kalen edhe ndër muskuj edhe kalenderit të kama të shputa atje, që muskuli piriformis, për shama, është një një bëj shkaktarën, që fse aje të aje shtypë njervin, e kështu më rrallë. Si manifestuarët? Hernia diskale, nëse është që shtypën përpej, du më thëmë, nga hernia diskale, njëherë këthera në herë që më konë ma familjar me audiencin, qëka është hernia diskale, du më thëmë, mjës pare kemi mes unazave, kemi disqe. Këta e lynë rolin e një njëjës, si punë amortizatorit të një makine. Edhe kjo, këtë disk është i përbëm prej pjesës e jashtme që është e fort edhe pjesës e mbrenshme që është e but ose formë gjilatinoze. Ashtë pishkaqeve të ndryshme e më shumë do të me pasë bazë genetike, mund të që kjo pjesë e but mund të dalë jashtë edhe mund të ashtypë nervin. Që kjo është soj përket herjes në diskali. Simptoma si shfaqen, normalisht, kur shtypet nervi, atëhere kemi dhimbje, si shdo nervë kur shtypet kemi dhimbje, është si simptomi kryesor. Të pjesë e shpinës? Po, të pjesë e shpinës edhe të kambës. Edhe të kambës, okej. Është që jo është karakteristikës, në që pëse kemi visë dhimbje të shpinës, ose nuk është nervi shalika, ose nuk është qishjozi. Okej. Po është dishka tjetër që 90% kine probleme tjera. Probleme tjera. Probleme të më shumë të muskëve. Për të cilat pos, na mjafto një emision të flasim, sigurisht. Pa, tjera. Kurse këto simptomet të nervit, në që këthejmë prap të ishjazi, atër janë dhimbja në shpinë dhe në kam, më shumë në kam, se në shpinë. Mpirja, jo të gjithmonë, po egzistan mpirja në kam. Humbje të forces muskulare, edhe ndë një herë kime edhe shregullime urinare. Pështetet se kënë nërë, përveç që i nërëvan muskujt edhe muskujt e kamës, e i nërëvan edhe fshikëzin urinare edhe zorën e trashë. Që që se rezultati komprimit që ndodhë shumë rralë, mund të kemi edhe probleme të kësa natyre. To probleme tash si munde me dalu nëse një person ka probleme me nerve një shiatik pikrësht, qka e dalon nga probleme tjera? Po thash, jo, në qovë se për shambull kemi vetëm dhimbje në shpinë, atërë nuk do të shumë shqesu. Po në qovë se për cilët kjo me dhimbje në kam, atërë kemi probleme me nervin që ishja dik. Edhe, po nuk do me thonë që gjdo herë, si do mësë dhe ditë e para mund të munduhot vetë me shëru, do me thonë, ose me ushtrime, ose me ndoj bare anti-inflamatorë, si që janë këto, që i kemi në tregë, brufene, voltarene, paracetamol, këto në kombinim, sidomos du të mi përdur në kombinim paracetamol me brufene ose me voltaren, në ditë e para, dhe nëse i kalon, atëherë nuk ka problem, vazhdojnë masë ndihë. E përmendëm... Një për nëse përseritit, atëherë është pak problem. Atëherë duhet, kur është... Atëherë duhet përveç, në që se zgjallë për shembol tri javë edhe ki përdor gjitha medikamentet e duhëra mas tri javë fillon ose mas dy javë kur fillon pak më zbut ki përdor edhe fizioterapi nuk kalon, atëre duhet bëhet rezonansa magnetike, është si metodë diagnostifikuse më e mjena për para ka qenë CT-a mirë po rezonansa është më e mjë se nuk është mas pari, nuk është dëmtuse, nuk e dëmtan shëndetin, se jene fush magnetike, kurse CT-ja dhije që është më keqe. E përmendëm njërën dër problemet që mund të shkaktoj nervi shqatik, është kjo pjesa e problemet me disqet që veç e përmendëm, mos të përsërisim e njerë. Qka mund të shkaktoj tjetër? Si mund të kujdesemi ose të evitojmë këtë problem që mos... Shiko, përveç që thash hernia diskale shkakton, kemi edhe një smundje që të quhet stenoze ose ngushtimi kanalit. Kjo ma shumë paraqitet në moshat e shtyra, dhe më bimë moshën 50 vjeçare e tutje. Ka raste që paraqitet dhe ma herë për shkak se mund të lindë me një kanal të ngusht, mirë pa të raste e në tralla, ma shpesh paraqitet bimë moshën 50 vjeçare, edhe paka shumë jenë simptomet e njejta si kur të hernia, veç se
dalon pak në klinik, do më thonë, simptomat e stenoze janë më shumë kur ec edhe kur qëndron në kam, kurse te henia diskale e më shumë kur rinë ullër. Edhe simptomat janë më tepër kronike te stenoza, kurse këto te henia diskale më shkon në njërë furiozim, njërë akute më shumë. Okej, mirë shumë. Disa rase shpesher, kur ju paraqesin problemet të ndryshme njerëzë me shpinë, fillon e pirja kamve, ndokët shumica, gjanë e parë që e bojnë, është me shkute një fizioterapeut. Po. Sa preferohet kjo dhe sa janë të gatshëm tek ne ta trajtojnë një rastin? Unë kisha thonë, të kombinohet me mjekun familjar, dhe më thonë mjeku familjar edhe fizioterapeut. Kështu është edhe në Suedi. Po, ku kom përnë... Në bashkëpunim, po, po, këta në bashkëpunim. Dhe më thonë, mjeku familjar e përcakton, a duhet me shku të fiziot, të fizioterapeut, apo jo, dhe shumit në rrasë e fqa shushka, dhe më thonë njerë, mjeku familjar, mjeku familjar i shkru në preparatet që duhet për këtë lojtës mundjes, edhe shkru në masaj të fizioterapeut, e kështë fëllon të i parë. Kurse të neurokirurgu, atëre kur nuk bëjmë pun këtë dyja, atëre duhet me shku të neurokirurgu. Po, nëse shkojnë vetëm të fizioterapeut, a mund të përketësot gjendja? Mundet se nëse nuk merë preparate anti-inflamatore, një muskët për shemë që i kitet të inflamun, vazhdon me fizioterapi mund të dëmton edhe nervin, po edhe muskët. To probleme doktora janë të përhershme, a ka shpresë që një person që vuan nga nervi shjate i këtë? Po ka shpresë nëse përkujdesësh, dhe më thonë që si, mas pari, që se veshëshe që ki probleme me boshin kurizor, atëre duhet gjithë mund, si gjithës mundje duhet të prevenohet para se të paracitet. Si prevenohet, atëre duhet të mirët shumë aktivitet fizik, në që se është në pesh, duhet me rapë në pesh, në që se pjenë duhanën, duhet me ndalë duhanën, se dhe sot që jetë që nikotina... Ndikon? Nikotina? Po, nikotina ndikon shumë keqë në... Sidomos kërë kjo pjesat e herja diskare që nuk në gjitet ajo, se len nikotina me në gjit, edhe mund të pas vazhdimisht problem. Shamë në Suedina nuk i operojnë, ata që pinë duhanë, duhet me herë me lonë duhanë, masë në i operojnë. Regjia ma bëjnë me dje se kime një shikues që dëshiran të bëjnë një pytje doktorit. Mirë më nxesi. Mirë më nxesi. Por, nani? Dishta një pytje për doktorin. Unë e kom babën që 5 vite është në kolit. Nëse keni mundë si zërën, veç pak t'jallë shumë studio kolit. Unë e kom babën që 5 vite është në kolit. Ka pas këputje diskusit. është bo operacion Prishtinë, spital. Po nuk ka pas sukses, dhe me thonë është metë që ashtu. Mas 2 vite e kemë bëa 5 operacion privat në Brezeren, e ja kanë qitë një shqip krejt në shpinë, po a 5 nuk ka pas sukses. Që e përmend edhe ma heret, që mundet me pas probleme dhe me zorë të rash, e ka edhe atë problem. Amo si ka bo pun asë fizioterapeut e asë kurgjo. A ndëgjohet, doktora, ki ndo një vëgjë që... Dhe të me dhe një heret, nuk ka livizjet kombe, thea po? Livizjet kombe se ka pjesërisht. Në kom djath e livrit vetëm dherit e gjuri. Në kom majt e livrit komplet, a mu vetëm shputën ju. Po, a ka pas edhe para operacionit qëtë probleme? Jo, nuk ka pas para operacionit probleme. Kur ju kanë shfashtu, mas operacionit parë, dytë? Mas operacionit parë. Mas operacionit parë? Po. Po, ka mundësi që është dëmtu, ose dëmtu gjatë operacionit, ose është dëmtu për shkak së mundjes që ka pas. është vështirë me të avon një mendim tash vetëm me këto pak informacionet që mi dhe, kështu që është mirë që të veni në kliniken tonë, të kontrolojë dhe mandej të avon një përgjigje matë detalizume, edhe matë mirë. Në regu, fajnë dirët. Pa gja. Fajnë dirët shumë. Sigurisht kjo pjesa intervenimeve kirurgjike, doktor, jo gjdoherë është e preferushme ose bartë rezikme vejte? Sidomos në fillim, sidomos në fillim nuk preferuat fare. Apo, kur preferuat? Në fillim preferuat vetëm në raste kur preket kënë nervi që i nervan fshikë zënë urinare edhe zorën e trashë. Atëherë duhet njërë në renanistet e 4 orë e 4-8 orëve të operohet, që kënë nervë është shumë indishëm edhe nuk rikuperohet nëse nuk operohet në rrënë 4-8 orëve. Për ndryshë, nëse nuk i ki këto problema, atëre pritet 3-6 javë operacioni.
nuk bëhet në fillim. Do të kthehemi është... te kjo pjesa në fale e operacionit dhe kemi një shikues tjetër në linje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Por në një zonjë. Unë jam një zonjë dhe jam dashur të bëj një pyetje doktorit. Patjetër, urdhnoni, jeni drejt për drejt. Unë jam 50 vjeçare. Po. Jam 50 vjeçare dhe më dhe mu një disim dhe edhe ona e majt e komës, qyshe vogël, jo shumë e vogël, po jam ko nërzu në onën e majt, e tash ona e majt më dhe më komplet. Her më pihet, kom të dur të më pihen, edhe kom dhimbje të komës. A ki bona i incizim, a ki bona i ka që vite që i tjetë? Incizim, jo, CD-s kom bon, asë një herë. Po, unë e preferoj që ta bësh rezonancë magnetike të bësh të kurizor, që atësoj pjese ku, ku ki problem, edhe drejtohesh të një klinikë. Ose në neurokirurgji të që kukës. Sigurisht, pa, pa e po një rezonancë, një gjendje, një gjendje, një gjendje, një gjendje, në rastet kronike, në rastet kur ki, për shembull, dhimbje 2-3 vjet, duhet patjetër të ekzaminohet me rezonancë magnetike, nuk duhet më prit kaq shumë. Ka gjatë. Kurse fillimisht nëse ki akute 3 javë nuk ke nevojë me vasin ekzaminim me fare. Do thon mundesh me shumë lehtë me kalu me këtë fizioterapi edhe me bana. Përveç kësaj, janë edhe disa injekcione epidurale, të cilët sot po aplikohen në botë, po edhe të ne në Kosovë, unë i bëj në kliniken Vital, atje, edhe përmes i cila shkon për dirigjohet përmes CT-s. Më thonë, pacienti futet në CT, matën, bëhen matjet, në bazë matjeve futet injekcione dhe qohet dirigjohet deri nga të nervit. Edhe aty udhët ilaqi, që më shumë kortikosteroidet, kortikosteroidet janë, i cilat e si zakonisht për shkak shtypjes, nervi është i ajë. Edhe kjo e qa nervin edhe je punësi që qa e dalje diskut të kthehet prapë në vendin e vetë. Edhe kjo është një metode i mirë, e cila preferohet zakonisht pas 2 javë ose 3 javë, kur këto nuk i ki. Të më thonë, janë disa faza që cilat duhet mi kalu për prapë se mi ki në operacion. Përveç që shtash që se preket a i nervi, që i nervam shikësin urinare edhe zonë e trash. Për ndryshe pritet, dhe më thonë për njëherë me barna, mandej me fizioterapi, mandej me injekcione epidurale, dhe në fund operacioni që gjithashtu nuk është i vështirë, se është si tabu të ne, kur bërë të operacion në bështin, kur i zorë është tabu. Se hezitojnë shumica prej njerëzë? Për para kanë qenë kirurgat kanë qenë me pak përvoj, më ki kam përtorë metodat që tashe, po më moderne, edhe kështu që tashe është shumë ma letë, kina përvoj shumë këtë drejtim, edhe kur është puna për operacion, duhet pa tjerë. Sidomës të stenozat, që a thonë që janë shumë falenderuse dhe në ngushtim kanalit edhe duhet të operohen, mos kam frikë pacientë. Mirë, shumë e keme një shikues tjetër, mirë mëngjese. Por në një zonjë. Da shta një pyetje për doktorin. Po, veçur në një drejt për drejt. Jam operuar që të dhite nga hernia diskale dhe më kam mbet këmba e mpirë. Këmba e mpirë? Po, këmba djallë. Po. Po prapë në ka thonë doktorë, të ka paraqiti një këtë problem. Atë mpirin e ki konstant, apo... Herë pasit. Po e thonë konstant. Konstant. Kjo është rezultat i dëmtimit të nervit nga që është bën nga hernia diskale, në shumicën e rasteve kalon, po që një pjesë të rasteve, si puna jote, nuk i kalon, ajo jetë si dëmtimi përhershëm i nervit edhe nuk ka mundësi me intervenunat asgjën. Përmes me bana, po. Bana mund, për shumë, gama pentina është një i banave që cilët përdoret në këto raste edhe e zbut pak atë mpirin që e keni. Për shumë, nuk ka nëjme të du të tjetër për në e të mpirje? Pa të kështisht nuk ka, tash për tash nuk ka. Puna vjen këtë shumë shëndet. Shpesojmë spaku për mes banave. Po, po. Po
Po provonë me fizioterapi, me barna, si shtasht edhe, këtu janë ato dy metoda, si atë po më jo me operacion. Të kthemi tek operacioni, çfarë komplikimesh mund të shfaqen gjatë një operacioni? Komplikimet janë shumë tralla, nuk janë shpeshta këtu. Sidomos nëse përdorin, si thash, mikroskopi si mjet që është tash 20 vjet këtu janë, edhe pse disa kirurga janë dhe hezitojnë me përdor. Është një mjet i cili e ka zvuglu shumë komplikacionet në këtë lloj operacioneve. Cilat komplikime mundën me ndodhë, infekcionet mundën me qenë, si edhe ato e në shumë të rala, mundën me qenë që dëmtohet njeri, për edhe ajo është shumë e rala. Se e sheti me mikroskop, që se e përdojnë mikroskop, se e shenë njerën qartë dhe mirë, edhe lëndimi njerët është për para ka qenë, për atë arsye edhe janë këto friga dhe mirë, për tash nuk është më ajo, nuk është një problem nuk shoqë. Komplikacion. Përveç infekcion, kisha thonë tjetër komplikacion s'ka. Mirë shumë, në dha shpresa doktori, sepse kemi në popull mjaft hezitime, si do mos të kjo pjesa. Po, nuk shë thonë që jo, kër janë të indikacionet. Nuk du më operu, jes në karocë. Ja, ja, ato nuk janë, mo, ato ka që për para. Kështu që lirësh në qofse ka indikacion, në gjithë për themë, do të mi përdorë të metoda, po pse, në qofse, qofse shërohesh me metoda, pse me përdorë operacionet, dhe në kështu që. Betëm në të ra, ka edhe ra, se për shemë, kur ki dhimbje shumë, nuk mund shpendalë dhimbje. Edhe atëre do të përbua operacionin, fillim, do me thonë, ditë të parë. Sigurisht, një jetë ma kualitative, javlin të jetot. Kur jemi të dhimbje të shpinës, për njerës që vuaj nga dhimbje të shpinës, a preferohet të bëjnë gjumi në dyshek të fort, apo në dyshek të but? Nuk qanë shumë rëndësi, unë e kumë pa që disa pacienta e preferojnë, po, në tokë edhe në ase i ka, të ndikën ajo, unë kisha thonë, kur keni dhimbje shpinës, të përdore njëherë preparatë, mëse të ushtrohen muskujt e shpinës, kjo është ajo më në rëndësi, edhe si prej sporteve që e preferoj është noti. Noti, si do mështë të problemet e shpinës. Ata që shkojnë notojnë, ata nuk vinë të onet zakonishtë. Kur jemi të këdhimbja e shpinës, cilat mosha është normale kur i prej doktor, sepse kemi e mosha të rria të cilat nga problemet të ndryshme. Po thamë, në qëfëse përraqitet me dhimbje të kamës, atëre ajo është qesuse. Kemi dhimbje periodike të shpijime, ato e në dhimbje ma shumë muskulare, e të cilat mund të shërohen lirësh me fizioterapie dhe me preparate jo steroide, si që të stash profen, voltare. Po, si mund të adalojmë dhimbje në muskulare nga jo nervore të... Dhimbjet muskulare... Ashtë të vështirë? Zakonisht, jo. Dhimbjet muskulare më tepër janë mëngjes, janë djekse, janë më tepër në pozicione statike dhe janë të lokalizuare ku është muskulë. Dhe më thonë, që ose është në shpinë, është vetëm shpinë, nuk asë. Kërse këto dhimbjet nervore janë dhimbjet të forta, dhimbjet veti, dhimbjet e cilat shtirë mund të ndalët me këto preparate. Nuk ndalën, do më të nga? Ndalën, për e këtë gjysme, nuk është i knaqë në pacientit, më thotë, nuk ka ma endë dhimbje. Dhimbjet muskulare, zakonisht, largohen me këto preparate jo steroide. Këto janë ato dalimet që... A ka ndë një lidhje genetike që... Shumë. Edhe të këdhimbje të shpinës, a vërtet? Shumë, përgjësi, edhe krej problemet e muskulare. Ne gjithmonë e kena një organ të cilë i kena doptën, i thamë edhe pacientara që dikush e ka zemrën, dikush e ka lukëthen, bashkëthen, në shqiptarët e kanë trunin. Shaka shumë e mirë këtë më nxesë. Kështë që, po, ata që kanë probleme me boshtin, ka edhe ata që kanë probleme me boshtin, kurizorë të cilët, e trashigojnë, a? E trashigojnë, po. Dikush trashigojnë pare, thome, dikush trashigojnë smundje. Ata që trashigojnë smundje, është pak problem. Nuk i ka dëgjuar për në të reduke ankuar, e keme një shikues tjetër, mirë mëngjesi. Po, mirë mëngjesi. Po, nani, zotri. A, po, me vetë doktorën, dhe shka bre? Pa, tjetër. Vetë me vetë doktorën, a në alë dekën të javë e zlimët. Ja, dekën së të anali. Doktor, kështu, në ditë e po të asho që në dhimë ke kështu bashkë të fizioni i komës të një mjekë, Ali Lohu ke, në ashtë e në gjë. Po, reumatolog, po.
doktor i mirë. Po, edhe unë i kam dhe probleme, unë i kam spendulloz, 6-7 spendulloz, se kuptan të që arsht jolla spendulloz, ma mirë së unë. Po. Edhe, po kam, jem pun të punue, po një moment kështu, më murën me atë, edhe qa dite, po edhe që i lash punën neset, në mëngjes pe i kam të lashët tash. Po, pesha sa i dhinte, pesha që edhe kom pëmlomen, qa dite që u kontrolova të që këm jek, edhe tensionin ma këshin për ngrit, 100. A, ka probleme me rjeta? Presim që ta vazhdoj pytjen. Alo? Po, urna, edhe njerë se... Po, unodhën 6-7. Jëmë kontrolua disa erë, i kom bët trabia fizikole, i kom bët një 17 seonë, sa kështu. Po, po që më të shkom përdori, po, me preferimin e mjekut, do më nxesë kur qona, do, kështu, do më thonë, ushtrime që mi ka preferua, i bëj regullisht, ta shpeq aty, po lomen edhe kom, kështu, duart i kom ka bët, krahën lomen, shumë ankesa. Dhimëtën më të mëllë e kam këtu në mes qofës, në mes kraharurë këtu. Po. E taj po kryon edhe dhimë këtu edhe maramendje. Po, mundën me qenë maramendjen që i kje edhe prej problemeve të unazave qofës ato. Po, jenë të rala, mirë, po mundën me qenë ato. Po, rezonansë, a ki po rezonansë magnetike qofës? Që zimë thellë. Rezonansë dhe shkombua mu, qëtu fotografime, qëtu e kombu të natë. Nuk mi aftojnë ato, se ato vetëm i ki 2 fotografi, kërse rezonansa magnetike i ka 100 fotografi. Dhe më thonë, është një prerje, gjdo milimetre i kena të bështit kurizori, se anë kalëzën, edhe për indet e buta, dhe më thonë, qëto disqete, edhe për indet e forta, edhe në qëfar raporte ato që ndrojnë me nervin. Edhe në basë të asoj, mëse në ina mune me të lirish, me të rekomandua, me vazhdu me fizioterapi, apo me kështu, me barna. Më kështu, mi përshkuo që kjo mjek, ta këtë i tregoj edhe barna, do vitamina, mi përshkuo, edhe më përshkuo një qësi në klefen 75 dhe jënë të përdojrë, pej par djejë. Pa mirë, shumë mirë. Përdojrë e këtu bara një herë, përdojrë e dhe më ndenjë që fështë s'ka lëna, atër dush me shku pak ma thellë. Dhe të mi bua incizime, dhe të mu bua analizat, edhe ma se ne vjenë edhe bisedojna. Falderë dhe të respekt, që mua koha një përshëndes, kalen e mirë. Falimderët shumë, edhe ne të përshëndesim ty. Hajde, shumë falderë. Na solët një energji këtu në studio. Edhe pse kështë ankesa, kështë një energji të jashtë zakonshme. Ishim tek foljëm për operacionin, për ndërhyrje të ndryshme, kur jemi tek rezonanca magnetike, kur preferot, ka ndo një moshë caktuar të njerës të caktuar që nuk e praktikoni? Të gjdo mosh, nuk ka kur farë kufizimi. CT-a është pak ma problematike, se është i rezetikës të cilët mundën të dëmtojnë organizmë. Kurse në rezonansa magnetike, një jenë fushë magnetike. Përshë nuk i kur farë ndërtim. Dere tash, bile, s'ka pasë asë kush që ka pasë në ndërtim. Përveç që fobi, dikush ka probleme e furtë atë aparatin, aty e ka një fobi, ajo është një problemë. Mirë po, fatë mirësisht është i rallë dhe aje si problem edhe po menagjohet me gjithat e dhe aje. Rezonansa magnetike nuk bëhet në 2-3 jafte para, ose kisha thonë edhe dherim 4-5 jafte para. Bëhet në qëse i ki përdor gjitha metodat edhe nuk të kalën, atëre do të më bërë rezonansa magnetike edhe të drejtojt e neurokirurgu për konsultim. Mirë shumë. Për fond, a i duhet Kosovës një qendër spinale, komptare për trajtimin e sëmijë? Më kom luftu shumë për më bukje qendër spinale, kom qenë edhe në Gjekukë, kom përnu në Gjekukë 3 vjetë, atje i kom shkullu edhe 2 djemë të mirë që sot përnojnë ata aty. Pa tjetër që i duhet një qendër spinale Kosovës, në adritim kina përnu, sot bëhen njësa operacionet, që se nuk jënë bëhë në tërpara në Kosovë, mirë pa ajo qendër duhet të rritet, të mbështetet nga në politikës edhe nga në ministrisë që të vinë mjetet e reja dhe që sidomës është një navigatori për shumë që është mungjes të një o armë të qire qiten ato vidat përmes navigatorit në mbështin kërëzorat, ato se kemi.
ajo është kishin shumë mirë u armi me armë në Kosovë, që në këna këtë puta që dhe dhe mirë, po fatkesisht asë një nga këto nuk ka shprej interes qeverit, dhe ma. Nuk ka shprej interes. Fatkesisht. E ajo kushton për shumë një sol operative e mirë, e pajisë kushton 1 milion euro, e cila për një shtetë si është Kosovë. Sigurisht është Kosovë. Nuk është shumë. I shumë. Doktor Armand Agulli, falënderit shumë. Kishim kënaqësin që ishit sot me neve dhe lëm Kosova që kam mjekësi ju, doktor. Falënderit. Mirë të dashur edhe ku alinjen t'ja kaloj kolegës tonë, Sofia Avdylit, e cila për momentin gjendet në Prishtinë. Mirë mëngjesi, Sofia, linja për ty.